Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot mbahet ceremonia në shkrimit të aplikimit të Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian. Në këtë ceremoni do t'jenë presidenti Abjosa Osmani, kryekuvendari Glauk Konjufca dhe kryeministri Albin Kurti. Konfirmimin se Kosova do të aplikoj për antarësim në BE e bëri të ditur dje edhe kryeministri Albin Kurti në mbledhjen e qeverisë. Në takimin vjetor të këshillit të marrëveshjes së stabilizim asociimit në Bruxelles, bëm të ditur se këtë vit do të aplikojmë për antarësim në Bashkimin Evropian. Sot në mbledhjen e 112 të qeverisë, po e bëjmë të ditur se aplikimin për antarësim në Bashkimin Evropian do të dorëzojmë këtë javë. Si që dini, ne jemi vendi i fundit në Ballkanin Perëndimor që po aplikojmë për Bashkimin Evropian, edhe pse jemi vendi i parë në këtë rajon për nivelin e sundimit të ligjit, lirisë dhe demokracisë. Ka ardhur koha që statusin potencial për kandidat që na është njohur shumë kohë më parë, ta kthejmë zyrtarisht në status kandidat duke kaluar në një fazë të re të marrëdhënieve me Bashkimin Evropian. E kjo është në përputhje me aspiratat e qytetarëve tonë, të cilët besojnë thellë se ardhmja jonë është brenda Bashkimit Evropian, krahas shteteve demokratike me të cilët ndajmë vlerat e përbashkëta të lirisë, demokracisë, barazisë e të sundimit ligjit. Përfaqësuesi i qeverisë gjermane për Ballkanin Manuel Sarrazin tha se kriza në veriun e Kosovës duhet të shërbej për t'i dhënë një shtys përpara dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ta shfrytëzojmë këtë krizë si një mundësi për ta çuar dialogun përpara, duke marrë parasysh propozimin evropian me cilin po punojnë Lajçak, Borrell dhe kancelari gjerman së bashku me presidentin francez, tha Sarrazin gjatë një diskutimi virtual që u organizua nga Këshilli i Atlantikut me seli në Washington. I dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe përfaqësuesi special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak në kuadrë të vizitës në Kosovë dje takuan kryeministrin Albin Kurti. Ata thanë se situata në veri duhet të zgjidhet përmes dialogut. Emisari Escobar thanë se pret angazhim konkret të qeverisë për implementimin e marrëveshjes për asociacionin e komunave serbe. Pas takimit, emisari amerikan Escobar tha se sa i përket situatës e krijuar në veri të vendit, pret që së shpejti të gjendet një zgjidhje dhe të hiqen barrikadat, derisa theksoi se ja ka bërë të qartë kryeministrit Kurti që të punohet drejt implementimit të marrëveshjes për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Unë e bëra të qartë edhe pritjen time që të fillojmë të flasim për implementimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Shpresoj që do të shohim angazhim gjatë kësaj krize në një të armë të afërt. Gjithashtu me Kurtin diskutuam edhe për nevojën që secili të mbajë qetësinë në kohë tensionesh dhe të vazhdojë dialogu i lehtësuar nga BE-ja. Escobar po ashtu tha se ka shprehur mbështetjen e SBA-ve për planin franco-gjerman dhe kërkojnë që të lëvizet në këtë drejtim. Emisari special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, sa i përket situatës së krijuar në veri, tha se zgjidhja më e mirë e gjendjes së krijuar është dialogu. Kemi kriza, barikada dhe kemi situatë vështirë në veri të Kosovës. Pata një diskutim të gjatë me Kurtin. Nuk mund të presim që diçka e keqe të ndodhë. Askush nuk është i lumtur me këtë situatë në veri. Do të takojmë edhe me Kforin dhe Uleksin, por mendoj se mënyra më e mirë për të hequr barikadat është marrëveshja politike dhe jo boldozher. Emisari i SBA-ve për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe ai i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak erdhe në Kosovë pas situatës së krijuar së fundmi në pjesën veriore të vendit. Derisa për këtë çështje, Lajçak nesër do të shkoj në Beograd. Ndërkohë, tendencat e Serbisë për rikthimin e ushtarëve serb në territorin e Kosovës janë kundërshtuar kategorikisht nga SBA. Emisari i këtij vendi për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar në një intervistë për Evropën e Lirë e ka rritheksuar se Kosova për këtë e ka garanci SBA-n. Ne e kundështojmë këtë. Ne refuzojmë këtë në mënyrë kategorike. Nuk e mbështesim fare. Dhe po ashtu dua të them se Kosova ka garanci shumë të forta të sigurisë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Do të ritheksoj se Kosova ka garanci të forta sigurie nga SBA-t të manifestuara me pjesëmarrjen e tyre në KFOR. Drisa KFOR-i po vazhdon patrullimin në veri, sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka folur rreth situatës atje, duke kërkuar shumangje nga deklarata që kontribuojnë në përshkallëzimin e situatës. Ai përsëriti palët se duhet të ofrojnë ndihmë për uljen e tensioneve. Në një intervistë për France 24, i pali Aleancës Veri Atlantike theksoi se janë të gatshëm për të reaguar, ndërkohë për situatën në veri nga KFOR-i është thënë se e vetmja rrugë drejt paqes është Kosova dhe Serbia të zgjidhin çështjet përmes dialogut. Tutje theksohet se KFOR-i mbetet vigjilent dhe plotësisht i aftë për të përmbushur mandatin e tij të OKB-s. Njëri nga liderët opozitar në Serbi, Zdravko Ponoš, tha se paralajmërimi i prezidentit serb Aleksandar Vučić se do t'i dërgojë kërkesë KFOR-it për kthimin e ushtrisë dhe policisë serbe në Kosovë, ka qenë vetëm për konsum të brendshëm dhe se nuk ka të bëjë asgjë me realitetin. E po vetë Vučić tha se kjo thirrje nuk do t'jap fryte dhe pastaj lind pyetja pse po e bën. Ai po e bën këtë për përdorim të brendshëm politik që të mbetet e shënuar se edhe kjo është tentuar, tha Ponoš për mediat në Serbi. Kryeministri Albin Kurti në konferencën për promovimin dhe tërheqjen e investimeve në Kosovë ka deklaruar se misioni i qeverisë është që Kosova të bëhet lider për investime të huaja direkte. Kurti tha se investimet e huaja këtë vit kanë shënuar rritje prej 47%. Ndërsa ministra e tregtisë Rozeta Hajdari tha se Kosova ka resurse të mjaftueshme për investime të huaja. Vitin e kaluar kena pas rritjen ekonomike 10.7% të brutoproduktit vendor, ndërka që këtë vit do ta kemi 4% pasi që të hiqet inflacioni. Pra sa i përket investimet huaja direkte, rritje 22% e kemi bë 47%, sa i përket eksporteve kemi pashtu dy rritje, një herë 83%, pastaj edhe 29% të tjera. Një pjesë e këtij progresi është e lidhur drejt për drejt me progresin ton forcimin e shtetit ligjor dhe në përgjithësi të demokracisë ton. Në dy vitet e fundit ne qëndrojmë me krenari në rajonin e Ballkanit Perëndimor në indekset me famë ndërkombëtare kur bëhet fjalë për këta dy tregues. Lajmi i mirë është se me kalimin e viteve tregtia po rritet, po bëhet më rregulluar, ka monitorim aktiv të tregtisë për tej kufive dhe pjesëmarrja e njerëzve në sektorin e tregtisë formale po rritet. Qeveria jon është vendosur fort për të ndalur tregtinë jo formale dhe të paligjshme. Fushat e tregtisë po zgjerohen me shpejtësi dhe duke rezultuar në përfitime të favorshme. Kosova ka përparësi të shumta, është edhe më shumë